Është e vërtet, por duhet të majtet parasysh një element shumë i rëndësishëm, momenti. Serbia ka qenë një pozicion dhe vazhdon të jetë një pozicion ku ka humbur aliatin e saj më të fuqishëm. Dhe faktori ndërkombëtar në këtë rast, më thënë, faktori perëndimor, është i vetëdijshëm për këtë çështje, por ne nuk ishim të vetëdijshëm për këtë çështje. Serbia me humbjen e aliatit të saj e ka humbur praktikisht edhe një kartë negociuese. Dhe kjo është dashur të kapitalizohet maksimalisht nga ne. Duhet të jap edhe një shembull. Në 10 vitet e fundit, në bazë një statistike të cilën unë kam gjetur, nga vendet perëndimore me fokus Gjermaninë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Serbi janë krijuar diku 250.000 vende të reja pune. Saktë. Zoti Vučić çdo të premt ka takim me kryesuesit e odës ekonomike të Serbisë në mbrojtje të këtyre investimeve. Dhe kjo është kartë mbi cilën ne është dashur të luajmë. Kjo është kartë mbi cilën ne është dashur të ndërtojmë strategjinë tonë, që të imponojmë kërkesat tona, pasi që Serbia ka shumë për të humbur. Nuk është per se interesi Serbisë, apo nuk është kartë e Bashkimit Evropian, hapja negociatave apo hapja kapitullit 35. Rreziku më i madh që ka pasur Serbia në këtë rast është humbja e investimeve, kartë të cilën ne nuk kemi mundur që të imponojmë. Apo t'i themi bashkisë ndërkombëtare edhe aliatëve tonë që, dëgjoni, edhe kjo kartë është e rëndësishme dhe kjo është kërcënim për Serbinë me qëllim që të fuqizojmë pozicionin e Kosovës në raport me negociatat. Dhe kjo është absolutisht dobësia jonë në këtë aspekt. Unë nuk dyshoj, pra po them, në interesin e bashkisë ndërkombëtare dhe forcave perëndimore që të një herë për gjithmonë të përfundojnë këtë kapitull. Unë nuk dyshoj që një fazë të ardhshme, domethënë, do të vijë prapë në tavolinë që çështja e njohjes. Por momenti ka qenë kritik që ne në stad në aspekt të marrëdhënieve tona me Serbinë të ndërtojmë një qartësi. Thash, të hiqet Kosova nga kushtetuta e Serbisë. Kjo është një gjë që ka mundur të bëhet. Të hiqet pusnota në raport me marrëdhënjet tona me Bashkimin Evropian. Kjo gjë ka mundur të bëhet. Në qoftë se ne e kishim ndërtuar një strategji e cila nuk kishte qenë fokusuar në çështjen e mërtimit të asociacionit, por në kuptim të përfitimeve tona afatgjata.